Hát ja, mami szar próbáltam egy videó, a demikné, oké, diám, szót se kell nem ebből, szót kom műkázzú, néme tot süsmúni mi lőt lőjna csen per kompjútér, a pak mat fort, en kompjútér mat lő, de meg menni kompjútér csest pak mai dobet. Kstú csö, po, nesze dolni me po, alá csö si tutorial a si csö kü, mosar me bo like, adha mosar me ma bo subscribe në që channel, se po shatun statistika dikun 60% për juve që jeni tu mikshyr videot nuk ma keni bo subscribe, kështu që ju kësha thonë, bëm ma një subscribe, adhe lëshojnë aty zilën kur del naj video e jamja mi orë notificationi. Kështu që po, që kjo video nuk kom me dollë me naj kvalitet shumë mirë, diçka ekstrem, diçka game changing, se thjesht nuk kom shumë kod, du nasa ma shpejt me kry që cen, jom in zond edhe me pun të shpise dhe jom in zond me provime, me senet qështu, kështu që po, kështu që po, sot kena me fol për GeForce Novin, edhe jo, kjo video nuk është e sponsorizume. Jena t'u folë për Nvidia-n, Nvidia... Na, me, na. Ama keqa për du më thonë, nëse doni me mdimu, se që t'informat që pejopi si free, nëse doni me mdimu, me mdimu, e keni poshtë linkin në description për Brave Browser, muni me do vlandu Brave Browserin, është super browser, super shpejt, edhe unë jëmë të e përdor, edhe pi Brave Browserit nuk jëmë i sponsorizum, që tonë jëmë të u thonë për shkak se jëmë të bo affiliate marketing me Brave Browserin. Del në të ardhme në videoja nëse marë na i pages pi atyunve, nëse se morë nuk e di, si ta morë na i pages pi atyunve, edhe ka me dollë një video se sa pare i kom fitu pi Brave Browserit që e kom reklamu me thonë me affiliate marketing, edhe kej senet keni mi po. Kështu që po së mbira, ta shti kalem GeForce Now. Shka është GeForce Now? GeForce Now është cloud gaming. Qa i bjen kjo? Kjo i bjen të është i që me kompjuter tonin, për shamull nëse ki nëj kompjuter ose laptop, dopt me thonë që nuk mundet me t'i lujt lojnat asën lov, dhe me Fortnite-in për shamull nuk ta qonë asën lov, në lov, qa mund është me boti, mund është me përdor cloud gamingin. Edhe tash, qa është cloud gamingi? Cloud gamingi është streaming gaming, jetu bo streaming një lojës. Qa i bjen kjo? Kjo i bjen që keme kontrolu ti lojën me mousepad, keme kontrolu lojën me mousin edhe tastierin tonë. Pia tyshit, informatat që e të bot dhe thëtë me mause, me tastier tonin, informatat ose të dhonat kanë me shkun në për serverat e Nvidia-s, ku në ato servera ata i kanë kompjutera te përforqen, për shamull me gjallë dhe 4 GB RAM, me kartela grafike RTX, e keni edhe RTX onin aty, pi aneshit ka më ardhe informatat në monitor tonin. Thjesht dyqysh është si me lujt loj për shamull prej që me thonë pi team viewerit ose pi dishkoj qasi loj. Tash për momentin me GeForce Now verzioni free që është, në verzionin free muni me lujt deri një orë. Plët lojnë e i keni, muni me lujt deri një orë, muni me lujt në HD edhe në Full HD, edhe keqa ju duhet është veç internet i mirë. Zmuni me pas për shamull në internet që është nërë me thonë 2 MB, edhe pse rekomendumi është mi pas për mi 5 MB internetin. Unë internetin e kom pak si te për kështu që kjo për mu që kjo është mundësi shumë e mirë, se internetin e shpejt e kom kompjuterin, nuk e kom diçka ku me diqa muj me luj për shamull Fortnite e dollojnë atjera që në qashtu të forta, për shamull me thonë GTA 5, adhe pse Fortnite edhe GTA 5 që nuk janë më lojnë atë forta, ka lojnë atjera që janë shumë të forta, ama me bë streaming ato lojnë a nuk mujë, se e kom procesorin e do. Kështu që po në qa bëj, e përdori cloud gamingin, e përdori Nvidia-n GeForce-n, GeForce Now-n. Qysh thash, thash për momentin, veç muni mi lujt, një orë, me thonë, një orë keni me lujt, tona mas gjysë orë e boni një paus, prap hini një loj luni. Veç gjoni me pas account qasaj lojës, adhe s'ka loj aty që zmuni me qu. Kështu që po, mos t'folim shumë, qysh thash, shkoni, do vlandoj një Brave Browserin, adhe tashti, në kalojmë kompjuter, kom ju kalzu step by step, ke që duni me bo. Shkojmë. Ok, së mbera, shkojmë në Brave Browser edhe të shofim se fare interneti e komune tash. Hajde, let's go. Veç pak, mos po del një adresa në esan. Ok, presëm. Pas nga ping dishka sot, ok, nice. Ok, 75 MB per second. Download speedy, ok, so catch. Të shofim tash uploadin sa e kom. Hajde ma shpejt mo, hajde ma shpejt. Hajde, mu shpejt, mushe, shkele një qinshin. Hajde dhe mo. Okej.
Internetin për momentin e kom 73 me 74 pingin e kom 14. Kështu që, po, e kena kontrollu internetin, ta shka do me bo është me shënu në Google GeForce Now. Shkojmë GeForce Now, direkt na qënë të website i zyrtar i Nvidia's. Shkojmë të faqja, të sajti website i zyrtar i Nvidia's, okej? Okay? Që ku jena tash këtu. Adhe keqa dumje me bo është me shkun download. Që, gaming on all devices. Qëtë program mundi me instalu në Windows, në Mac, edhe në Android. Mërni me men, qëtë lojna mundi mi lujtë edhe në Android. Që është ekstrem super. Tash këtu e zgjendni ju Windows, tona kur ta dovlandoni qëtë programin, instaloni e kejtë s'kom instalun e tash se kom t'instalun edhe mdoke që kejtë dini ju qysh instalon sanet veç next edhe u kry baba. Tona shkojmë join today, edhe këtu tash e kena membershipin që është free, nuk është as membership thjesht, free që është, për momentin veç freeja është e lirë. Për du me thonë kështu ka vend me do vlandu ala qëtë program. E kjo me Founders Edition që u konë për me pagu $5 në muj është të mshelë për momentin. Vjen për shamull në dit ku me dit në tardhmen kanë mirit për shamull serverat e këto sane. Ka me pas prop Founders Edition edhe keni me mujt me do vlandu. Këtu ja boni join free. Kur ta merë një atë accountin tona këtu ju lyp accountin. Që accountin unë e kom bo login me Google. Edhe ju direkt mundi me bo login me Google nëse keni channel në YouTube normal keni edhe Google. Kështu që qeka që thjesht. Ta është jem shilin Brave browserin. Ta është qa bëjmë shkrim GeForce Now. E qëllim GeForce Now-in, veç pak. S'ko me bo këtu montosh se mës po komplikohen sanet. Ma mirë thjesht e thjesht. Adhe tash këtu jo mi konektu mune me emailin tam. A mja bo login, jo s'kom nevoj me bo login. Menoj që adhe kjo shumë e let. Ju dela t'ju login e qit një emailin e Google-it. Ju ja dhe qaq. As 20 sekunda pun nuk është. Adhe tash t'i shkojmë settings. Këtu në tash për momentin e kom në max këton. Adhe monitorin e kom 720. Nuk e kom full HD. Që kjo s'kem nevoj për qëtë san. Tash për shemull nëse e keni ju internetin 5 MB për sekund. Sin fillim atë nej që e këshyrem. E boni 5. Ma mirë 5. E nëse e keni 10 për shembull megabajtës për sekund mundi me bo pi 5-ve deri në 8-9 çaty. Mos bëni 9 për çdo rast. Nëse doni me bo një live stream, a nëse çashtua, ma kualiteti normal ju del më i keq. E për shembull hajde po thojna që e keni internetin 20 megabajta për sekund, tona mundi pi 10-ve, pi 10 megabajtësave këtu me lon deri në me thon 19-18. E nëse keni internetin për shembull 50 MB për sekund, ju mundi me lën për shembull me thon deri në 30, 40 çaty diku me lu. 50 mos e leni. E nëse keni përmi 50 MB për sekund si unë, thjesht leni këtu. Unë jam të lën me 50 MB për sekund, edhe interneti nuk po mbon lag. Jam të bëj streaming që të loj këtu në GeForce Now me cloud gaming po luj, edhe stream normal po bëj, edhe dhe thët nuk përkom as lock, as kurzhoa dhe kualiteti është i mirë. Adjust to poor network connection, këton hiq mos e boni nëse keni në internet mirë, ama nëse keni në internet që është 5 MB per second, prap se prap, shtypni që to adjust for poor network connections. Kur e keni internetin pak ma do për shambull, pi 5 MB ave ju ka ra në 3 MB as gjatë luajtjes lojes, që kjo tona ja ullë rezolucionin e lojes e sa në vane bot pak si... që me thonë pak si bluri. Po, a më prapë se prapë nëse jeni qapëti tryhardera në Fortnite edhe fix mës mi uhup loja, muni me bo që tonë. Ama unë nëse keni internetin e mirë për shambull, si unë nuk e kom dishka ekstrem internetin e mirë, ama prapë se prapë është i mirë. Bile është boli mirë për qëtë program. Unë kështu i kom settingsat. Qështu ashtë qëtë program muni me përdora edhe... edhe në laptop, edhe në kompjutera, edhe nuk keni nevoj diçka special me pas kompjuterin. Tash këtu i kena lojnat, veç pak ku janë që free to play. Me qëtë program shka mundi me lup? Mundi me lup Fortnite, mundi me lup free, adin papas në i account blem, thjesht account me pas, mundi me lup Free Fire, mundi me lup League of Legends, Destiny 2, Creative Destruction, Lance, nuk e di faloj është, dhe as këta nuk e di. Nuk e di që t'loj, Warframe-in mundi me lujt, Paladins-in mundi me lujt, Path of Exile, Smite-in, Heroes and General, Cycle,
World of Tanks kërkur se lënë, veç nëjse Cuisine Royale mundi me lu, thjesht ka plot loja që e në free. E normal, nëse keni për shambull account këtynve lojnave tjera, këtu që e në për shambull si që kjo Witcher që është Witcher Cards Game, për shambull Apex Legends, edhe Apex Legends i është free, po veç se po, s'pas ka dal këtu, me bësh show more, del këtu Apex Legends, i veç pak show bo. A, okej, okay, pas ka dal verzioni i ri që ti programit, për shaton, ta shevrejta në alduna me bo... update programin, relaunch do na me bo, hajde bojnë relaunch, shofëm që tash. Okej, okej, kështu që po, mu ka bo update edhe po, tash ti. A shkojmë, tja bojmë direct play now Fortnite-it. Okej, okay. është shumë sani let, shumë let muni me marrë qëtë program, një orë në ditë muni me lu. Një orë në ditë jo, po thjesht e bëni një pauzë 10-15 minuta ose thjesht piktushit tani ku kem mundi mindru serverat, për shembull për Amerikës me kalu në ku tjetër në Evropë, i Evropës, shape dediku afër Evropës, në Azia, në ku. Edhe po, tash për momentin paska shumë lojtar. Për momentin paska pak si shumë lojtar. Tash duhemi me prit që ky numër me ra deri në 0. Edhe tona me hinë qëtë loj. Okej, okay. Sot zdi psa mo paska te për njerës. Verzioni free me te për njerës nuk është diçka. Tja bëjmë quit. EU Central. Hajde shkojmë, veç pak EU Central 3, hajde shkojna EU Central 2. Peprovejmë që të to. EU Central 2, të shofim ta shte a ka shumë e lojtar këtë. Ja bëjmë play. O tu e, është tu e analizu të është e rjetën që e kam. Okej, okay, të EU Centrali 2 që zga bëjt është që kena hi, pas ka 6 lojtar tjerë që janë të prit, kështu që presim një 5 minuta, mas 5 minutave kena me mujt me hi na. Okej, okay, su pas kanë boas 3 minuta dhe direkt ma gjeti një ven për me lu. Okej, okay, që tash për lanqohet Fortnite. Presim tash adhe këtu. Okej, okay, loading screen. Tash ato i do landuam do këtë senet. Kështu që duhet në Fortnite për më do landu kure lanqohet Fortnite-in komandat e këto sene. Okej, okay, tash për uploading screen. News. Adhe që, jena në loj tash. Kvalitetin të qofim që shëkena. Unë për shambull për eksperiencë matë mirë e boj këtan Kate Love, motion blurin e heke, shove FPS-in e lo, qa boj texturesin e boj epic. Veç pak, knej FPS-in e lojna gjadhet, se ma shumë se gjadhet FPS, ma shumë se gjadhet FPS tjesht nuk e qon GeForce Navi. Adhe që tash, kvaliteti është gati njetë si me lu unë e kështu. Tash për momentin qëtë video që jeni të e pa ju, jom të je inqizu me qyshithuat, me display capture, nuk jom të bo game capture. Tash të që kjoj programi OBS-i që për inqizoj lojen, tash që për luj, është të je inqizu si display, nuk është të je inqizu si loj. Adhe nash të ju bon tash pak lak. Nuk jom i sigur qyshu do këtë juve. Amo prap se prap, adhe live stream a boj me qëtë program është te për smooth, për mu me qëtë internet që jëmë tash për juve nuk e di. Okej, okay, presim, okej, okay, që hinëm në creative, pingi pëmshonon që është tash 8, ama normal nuk është 8 se pingi në server sa të Nvidia GeForce Novit, është anena në 0, se e kanë internetin shumë te për të fort, edhe këtë sanet i kanë të fort, a kompjuterin e fort, edhe tonat mira. Kështë tash up, veç pak, don't judge me se s'kom lu Fortnite dikun 6-8 muja dhe veç sa hina në loj, veç pak. Ani të pa, do të thët me thonë naj far delay i madh nuk është. Ala veç si jom dze. Do të thët jeni të pa, gjadhe të FPS gati gjithmon për rin. Jo, veç pak, qa deshta me bo. Deshta me bo FPS-in unlimited. Okej, okay, tash po, jena me FPS-in unlimited.
Adhe që sheni të pa 200-300 FPS për shkon, është super. Po, kështu që që adhe kështu pja bojna veç pak që jeni të pa FPS jo të nejtë super, bile me Founders Edition me lu që t'loj është shumë a mirë, shumë a smooth është. Me verzionin free nuk është diçka ku me ditë sa smooth edhe FPS-i nuk është ku me ditë sa i madhë, më nëse është FPS i madhë. Ok, sombera, s'pa kome të të shumë e thonë që ka që kënë për shetë video. Shpesë që ka pëlqy që kjo tutorial, adhe nësë ka pëlqy kjo tutorial, mësër me bo like qëtë video, adhe nëse doni me po alaksi tutorial, kalzom një poshë në komente, adhe na vazhdojmë tona me tutorials hala. Kështu që po, boma një subscribe që shta shporzit se 60% shi juve që një të mikëshyr videot nuk ma keni bo subscribe. Kështu që nëse ma kishit bo subscribe më kish ardhë mirë. Kështu që po sombera, mosër me ma bo follow në Instagram, Ademi Knej. Shqime me naj video tjetër, edhe bye bye.